Një filozof i njohur, emri të cilit nuk më kujtohet për momentin, në shprehur dikur se nëse doni ta shikoni një njerëz të ndryshuar, ose bëheni të futet në burg, ose bëheni të bjerë në dashuri. Se cila nga këto të dyja i ka ndodhur kamarierit ton Braçe, zbulojmë bashk. Braçja! A pse jemi kështu si të këputur fare, vëlla? Ha? Si jemi në rregull fare? A, e di si vim vetë, unë e di. Po mirë, kur mos kem të të dyshin, qa do bëj unë? Hajde gëzua. Dalo, si e bën kjo këtë kërcimin, unë. Bo. Po që mund desh kursi kërcimit, molla? Tha mirë, plako, futë në i kurs klarinetet, kapsh në i dasëm. Po i ka, vla, që mund desh mua, zot? Ku vajti kjo zysha njerë, vla? Do vitë bëj kursa, se ku është, hajde mere vesh. Zot i madhe, vla. Po, ja, zysha. U jam zysha. Po normal që je zysha, se s'para ju në ata tatime vekshu në lokal. Jali, të lutem se jemi pak vonë. Po. Filojmë. Po, para se të filojmë, jo, e njësim dhe në vone, mu se vrimën e se lokalin tonë e kemi, jo. Po jo, mo jo. Po jo, mo jo. Që ta marrë veshun, pse po mësonë baleti? E para duhet në jetë se pa balet nuk e ku vete, e dyta kam dhe një dasëm. Po pse ku e ke dasëm ti? Të teatri, operës dhe baletit e? Bravo, ati është dhe ajo. E di si shpuna, unë përja një natë kotë në shpi, dhe u shkrojnë na 20 gocave. 20 gocave? Po. Po pse i shkujtë e 20 gocave ti ma? Po se, po përse e vapo se s'te gjetë e gjetë një mesaj qa umbe. Edhe do t'i qëmë më këthëm mesaj njëra nga këto mua. E di si ishte? Qa të të themë, lule, yllë bote, di ishte dhe mbalet. Unë sa marvesh që ishte mbalet, ajo i thash dhe unë jam balerin. Ashtu, a? Dhe ndaj duhet futem kurs baleti. Shumë mirë. Të tregoj një sekret për baletin. Po. Para se t'hedhësh hapin e parë, po. Duhet t'hidhësh që këtu ke zysha. Qa bënë më? Hidhu këtu. Këtë dora. Hanë më i zyshës, se se kap mirëm të së. Ore, lekët e zyshës këtu. Lekët e? Po lekët e repara se të fillojmë. Pu qa betë këtu më dhe. Zysha, ta dhja që... Ta di po se kap atë të baletit do kap krevatin me 22. Pse ka i shtrejti zysha? Shtrejt? Po. Kam investuar gjithë jetën. Kam bërë shkollë aktrimi, kam bërë shkollë kërcimi. Qo thua? Madje kam bërë master dhe në kërcim dhe në aktrim. Po masterin kërcim ku e ke bërti? Masterin e kërcimit? Po. The Dancing with the Stars. Se prite, a? A, manës, si kërë ke bërë si e the, si kërë ke shkilluar Shqiprin. Dancing with the Stars, pikët kotë japin. Le që javan para 2 vjetë është mbaj mund javan njërës që nuk ishte lidhje fare me kërësimin, zero. Po, pra fare. Nuse këti, moj, ku shëja i qiftoj dënsin, arova, nuse këti, ja. Sara Hoxha. E, nuse ati taksigjiu të dashuria që ishte jemi në kuadrë dashuris. E, ma jo që puthët lartë e poshtë në profilme. Ndaj po të them. E, dëgjo. Që ta shkryftojmë pak situatën këtu. Hajde këtu, hajde. Se do fillojmë një herë, do fillojmë një herë me tango, edhe pasaj vazhdojmë. Me qa? Me tango. Tango. Dhe nështë që me zi kam vishtur këto tani, a fut koti tani. Lere ku... Jena ma në që nga si të edhe. Ore, tango! Êshtë loj kërcimit. Po në ajthoj më zhjës, që në këto imëra tango kërcimi? Valje treshe pogonishte tango. Po se kam shpiku, ajde këtu se qive, se do e bëm. Urdro. Unë do rikë këtu të banaku, do bëj gjasme si kur do pine i pje, ti do shkosh atje në fund, edhe do... Drejtohesh afër meje me lëv... Po? Me lëvizje sensuale dhe nuk do më ndash sytë në asë një moment. Në asë një moment.
Kështu si që shpjegove ti si ndaj sytë fare, unë zyshë. Hajde, hajde, shko, do bëjmë një prov. Po, hajde. Do bëjmë një prov pa muzikë, pasaj do e bëjmë me muzikë, oke? Po, dvi duke kërcyër. Hajde, një... sensuale. Shu. Niso. Qa do pisho, modra? Qa bërmë, qa bërmë? Qa ka më pisho? Jo... Hajde, shko dhe njerë, shko dhe njerë. Ta bëjmë pak me muzikë. E bëjmë më mirë, Zysha, po ta bëjmë muzikë, bravo. Ta bëjmë me muzikë, ta bëjmë me muzikë. Hajde. Niso. Tango, tango. E mendove qa do marrësh? Po qa bërë, më qunë? Qa ke? Po, që do t'i me balerin? Nuk gjithet do t'ndo një ekonomiste, ndo një arkitekte, po ti mirë që s'ke vesh për muzik, po ti nuk jas këm për muzik. I ke këm për të dhe me ardhë diri këtu me marë porosin e klientit. Të kej që ndryshë, nuk gjithet do t'ndo një tjetër? Se mos ma vari në një aktore muaj të thësha unë ty. Shumë më mërzit mua. Pse e moj zysha? Ja, këshu më mërzit mua, ja. Pse e moj zysha, qeke? Po ti s'paske asë mëndë. Asë mëndë nuk paske, se mirë vesh edhe këmë. O, zyshe, s'ti dhash një këtë për në bëshë moral, më bëtë derman për këtë që të thash, zysha. Po mirë më se për vetën të ndëm i dhe, se s'mi dhe mua të blej kostum. O, se s'bi fare? Fare, fare, jo, nuk bë, nuk... Unë i dhash e lekë, të zot i madhere, o. Po mirë, zysha, të të vinjë një pyet jonë ty, ti me që ke bërë shkollën për aktri, më the, ke bërë dhe master. Ha. A të ka ndodhë në një në një sken filmi këshu për shumull që... ke pas në një sken me... me ashtu? Me qa? Do me thënë... si se ta do puna, që do të putësh një kolegu në tëndë. A, pa pa më. Pa, pa tjetë që pa. Ke pasur? Pa më. Ua, e forti e si, e thua si pa që të keqe. Po si, bëni prova para se të putheni? Po ta shi varet nga kolegu, a kuptonë, se mund të kapësh edhe me tek dubël, a? Ashtu, a? Varet, pa. Po unë që s'di të puth fare, mujtë zysha. Si ka mundë si? Mrafika. Fare? Nuk di. A mund të putem dojnë kurs dhe unë? Se aty ja blen t'i edhe shlekët. Ky është kurs. E, po t'lutem ta ne. T'lutem se po flasim për profesionalizëm këtu, a? Shumë profesioniste je, Zysha. Po, pratashe. Je shumë e mirë. Po, jo, pratashe. Dhe luma i që t'ka marrë. Po, luma i, po ty s'ka që duhet, aman, s'ka që duhet. Shema, duhet të mua që m'interesur mua kusht t'ka marrë t'i thjesht atje, ke brënda fushës apo jash fushës? Brënda, brënda. Brënda? Më mirë që ke brënda, se i fushë një qa-qa-qa dhe jeni regu. Edhe unë për shumë kam një shokin ti me që është aktore, edhe ju mërzit buri kur bëri një sken me puthje në film. Po, lartë qoftë. Ndaj po thimë zisha që ne po të jemi bashkë të dy, unë smërzit e për do gjëra. Smërzit e shumë. Shmëke fare mua. Mund të putesh me një, dy, tre, katër, jo katër, tre. Jenë regu. Të gjohë mirë ti këtu, djali dashur. Qa ke? Se nuk funksionon këshu si që mendoni ju, a kupton? Nuk mund të shfrytëzoni një shansë që ju jepet në një marrëdhënie pune, vetëm për të përfituar për interesat e juaja personale, oke? More vesh, se kjo të tregon vetëm ignorancë. Asë gjithë tjetër. Dhe këto... A, ty për? Këto, do i mbaj unë. Do paguj parkingun. Do paguj parkingun, apo do ka marrë peng makinën, ose s'po të marrë veshë, Zysha. Po ikore se zotë japë ty logari. Hej, zotë. Ja, Zysha tona. Ikë më vlesër, ikë më vlesër.